U kapi dehur në timon arrestohet shoferi i kryebashkiakut socialist. Shoferi kryebashkiakut të Pukës, Gjon Gjonaj, është arrestuar nga policia pasi ka rezultuar i dehur në timon. Sipas policisë, Sokol Froku është ndaluar në Vlorë ditën e djeshme pasi është bërë një testi i alkoolit, ka rezultuar në gjendje të dehur. Raportohet se po ashtu ka kundërshtuar patrullën e policisë duke tentuar që të ikë, ndërsa më pas është vënë në pranga.